Kalojmë në Gjermani, e cila ka bërë mbi 1 miliard euro shpenzim në maska dhe një pjesë e tyre ka dalë e papërdorshme. E si kanë përdorur, janë karikuar mirë, pas kanë bler goxha, para se të vërtet. Jo, e papërdorur, e jashtë funksion, nuk përdoret dot më. Si s'bëjnë. Jo, ose janë dëmtuar, janë çar, kanë i ka ikur. Ska duar mbase. Ska dimë, nuk e diun, po i ka ikur dezinfektimi e gjithë ato gjërat. Ai dezinfektimi. Çfarë shpjegim? Po ti mjeku but. Mini e kuptua vaj. Mini, më nuk janë sterile. Ministri gjerman ka gjetur zgjidhjen që mos ti çoj këto maska dëm. Ti djegi riciklojna. Je, aty afër. Çfarë ka bërë? Gjermanisht, në anglisht, çfarë po thua? Në anglisht, ministri gjerman është nën akuzë, nën sulm, sepse ka vendosur që të gjithë maskat e papërdorshme t'u adhurojë të varfërve dhe personave që janë ndryshe të aftë. Çfarë legjeni? Invalidë. Po mirë. Shumë pikëqe. Jo, disi duk vërnder.